Vladimir Putin, është tashmë i martuar. Ishte në vitin 1983 kur prezidenti rus ishte agent i inteligjencës. Ai u martua me Lyudmila Shkrebneva. Por u nda në vitin 2013, 30 vjet më vonë, ndarja u njoftua nga dy. Ish bashkëshortja Putinit nuk është faq shumë në publik, por ajo bën ripun kulturore dhe pamirësi si zoja e parë. Ajo rindëtoi jetën e saj në vitin 2016 me një burr 20 vjet, me të ri. Kush janë vajzat e Putinit? Nga jo martes, lindën dy vajzat e cilat për arsye sigurie nuk e kanë bajtur asnjëherë mbiemrin e babait, duke përdorur identitetet sekretet. Me e madhja quhet Maria Masha, ajo lindi në 85-ën, në Leningrad, tani shen Petersburg. Ajo përdorur mbiemrin Vorontsova. Ajo martua me biznesmenin holandez, Gjorit Fasen. Me vogla nga vajzat e Putinit quhet Jekaterina, ajo lindi 3 vjet më vonë se e madhja, në 86-ën. Në Dresden, Putini ishte i vendosur atje. Pesohet se ajo përdor mbiemrin e gjyshes, Tikhonova. Profesioni i saj është ai studius në Universitetin e Moskës në programet e investimeve. Ajo ishte martuar me Kiril Shamalov. Kush është dashura e tij, Alina Kabaeva? Putin ka qenë gjithmonë i lidhur me ish gjimnasten Alina Kabaeva. Presidenti rus nuk e kanë konfirmuar asnjëherë këtë marrëdhënie dhe i pyetur, ai është përgjigjur se gjithçka është në rregull. Shumë media pretendojnë se ata kanë një djalë dhe thuhet se janë binjak, pra nuk dihet nëse Putin ka 4 fëmijë. Alina Kabaeva është një politikanë ruse, drejtore e mediave, ajo fitoi 2 medalje olimpike të art në Athinë dhe bronz në Sydney. Thank you.